bota drejt katastrofës, e frikshme sasi e akullit i shkriu në 24 orë në Grenland. Mjaftoi vetëm një rritje lehtë e temperaturave që brenda një dite të shkrinin plot 12 miliard ton akull në Grenland. Shifra e frikshme u arrit këto ditë kur temperatura rriti në 20 gradë, ndërsa mediat ndërkombëtare raportojnë se bota tashmë rrezikon të përballet me katastrofa për shkak të rritjes së përgjithshme të temperaturave. Deri më tani mendohet se në Grenland gjatë këtij viti kanë shkrir më shumë se 197 miliard ton akull. Shkrirja e akujve në Grenland gjatë këtij viti ka bërë që të shtohet niveli i ujit në dete dhe oqeane.